Ani për ta rikthyer edhe një herë. Kjo është një marrëveshje që është kërkuar nga Emiratet e Bashkuara Arabe, jo nga Shqipëria, apo ja. Ndërkohë që është pyetje edhe kjo për ta rithë kësu edhe për të dalë në publik. Ndërkohë Ministria e Brendshme dhe Qeveria ka shqetësim për grupe kriminale apo drejtues grupesh kriminale, të cilët jetojnë të lirë në Dubai apo në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe mediat kanë ngritë shqetësim pa diskutim, por ato janë edhe të dokumentuara sepse kanë dalë pasi janë përballur me proces gjyqësor atje. Duke qenë se kjo marrëveshje kalon për këmbim informacioni, deri sot nuk është këmbyer informacion me Emiratet e Bashkuara Arabe, e para dhe e dyta. Shqipëria dhe qeveria e Shqipërisë në kushtet kur Emiratet e Bashkuara Arabe për shqetësimin e tyre e kërkojnë një marrëveshje. Shqipëria pse nuk kërkon që të përshpejtohet apo të arrijë në një situatë për të zgjidhur problematikën e vet për cilë kriminalët që jetojnë të lirë atje, duke përfshirë elementë tjerë që kanë bënë me ekstradimin në mënyrë të shpejtë, po vetëm me këmbimin dhe me shkëmbimin e informacionit, se është bërë në media, po ashtu se media si i referojme mi, se ju nuk keni sot, si që dhe vetë thatë, statistika apo të dhënat plota që ne do të na bënin të arrijmë në një konkluzion më të drejtë kur të votonin. Pushka kërcet në Shqipëri, shampanja hapet në Dubai, këtu është shqetësimi. Gjithë grupet kriminale dhe krerët e grupeve më të rëndësishme kriminale që janë në kërkim sot nga policia e shtetit dhe që nuk hapen dot, flitet që janë aty. Disa janë të liruar me vendim gjykate. Ka mundësi Shqipëria që të sjellë këtë apo qeveria e Shqipërisë është e interesuar për shkak të bashkëpunimit politik që ka me ta, të kenë një vend, një parajs ku të jetojnë të paprekur nga ligji dhe nga institucionet e shtetit. Se nuk kemi shqetësimin që e deklaroi zoti Xhaferaj, ne do ta votojmë dhe këmbimi informacionet shumë mirë, por çfarë arrin kjo për Shqipërinë në fund? Pra cili është qëllimi fundor i kësaj marrëveshje për Shqipërinë, përveç të një marrëdhënie të mirë dhe të shkëlqyer ta kemi me Emiratet e Bashkuara Arabe, arrim në një qëllim konkret qeveria e Republikës së Shqipërisë nga kjo marrëveshje apo jo? Dhe për ta kërkuar drejt për drejt e zgjidh problemin e ekstradimit kjo marrëveshje të këtyre personave me rekorde kriminale që jetojnë dhe jo vetëm jetojnë, por zhvillojnë pasurinë e tyre në vende dhe drejtojnë grupet kriminale nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Ose Jakub. Faleminderit kryetari, faleminderit zot Selani për të gjitha pyetjet tuaja. Do ta nis nga nevoja sepse është para nevojshme për të patur një marrëveshje dhe si ka qenë historiku i propozimit të marrëveshjes. Në fakt, kjo ka qenë një nga kërkesat që është zhvilluar nga Ministri i Brendshëm Sheiku Saif bin Said Al Nahyan gjatë vizitës së Ministrit Çuçi në Emiratet e Bashkuara. Dhe arsyeja e vizitës ishte pikërisht për të parë nga afër dhe për të dëgjuar nga afër të gjitha problematikat që ekzistojnë mes dy vendeve në fushën e krimit dhe të gjitha llojeve të krimeve. Pra, iniciativa e parë ka qenë nga Shqipëria për të shkuar dhe për të kryer një vizitë aty në mënyrë që të shikonin se si ka qenë situata, të bëjnë diskutime bilaterale në vend dhe më pas pala e Emirateve të Bashkuara ka propozuar një rrugë për të patur një marrëveshje e cila vendos në një kuadër këtë bashkëpunim. Pse është e nevojshme që të kemi një marrëveshje dhe sigurisht që ka patur shkëmbim informacioni, por duke patur një marrëveshje kuadër, kjo rregullon edhe bashkëpunimin policor në mënyrë që shkëmbimi informacionit të jetë sistematik, të jetë i vazhdueshëm, me kanale të mirë përcaktuara informacioni dhe jo vetëm një informacion sporadik sa herë që kemi një problematik akute. Pra kjo është arsyeja sepse kjo marrëveshje është e rëndësishme dhe ju vetë e thoni lidhur me këtë pjesë. Lidhur me qëllimin konkret dhe nëse zgjidh çështjen e ekstradimeve, unë nuk do isha në pozicion për ta thënë sepse ekstradimet, siç ju e dini, janë domen i Ministrisë së Drejtësisë, pra nuk mund të shprehet Ministria e Brendshme. Ajo që mund të themi edhe në diskurs politik është që kjo marrëveshje hap rrugën për një bashkëpunim më të thelluar, i cili më pas do të nxjerrë nevojat e mbështetshme, nëse është e nevojshme të ndërmerren hapa konkret për marrëveshje sektoriale të tjera, dhe jo vetëm në çështjen e ekstradimeve,
apo në bashkëpunimin e krimit ekonomik, apo çështjeve të tjera të cilat janë të vendosura në këtë marrëveshje kuadër.